Ky është Gjemail Thaçi, 52 vjeç, nga fshati Shkarashnik i komunës së Malishevës. E takua me bashkëshortën e tij në një shtëpi e cila nuk i plotëson nevojat elementare për jetë. Pa banjo, pa ujë e pa asgjë. Por është fat për ta që jetojnë në këtë shtëpi, nga se dikur fjetën edhe rrugëve, derisa 7 vjet më parë u solidarizua një kushëri i Gjemailit dhe ja fali këtë shtëpi. Bashkë me ta jeton edhe Plaka, të cilën nuk e takuam në shtëpi, nga se në mungesë hapësire ajo më tepër qëndron tek të bijat e saj. Unë jam tre anëtarë, gruën e kam edhe nënën. Nënën e kam 72 vjeçore, që tash 72-3. Nëna për shkak të kushteve s'ka as ku me ro, as ku me fjet. A do të bileqika ka morë, po edhe ajo i ka stanët mërzë vetë. Së në pini më vetë vetit, se burin e ka, a i burin punë e kretë. Po shuqër ka venë, ka i herë vjenë nëna. Vjenë, ku të zëjtë më të vjenë. Ta shdimin, s'ka as ku vjenë as ija. Tërë. Vetë që shtu me qirgjohu, s'mun. 2-3 erë operaciona mu. Po i kisër për thujnë e apet për përsëritët. Apet, tashtë ka me hi, apet s'ka 3 herë ka me hi në operacion. Bili se kanë rrë në duar, se puna rezatimit i ka thonë doktori. Së muj me shtinë në duar një herë se e ki gjendjen në jetë në duar. Për që ata se kam bomë më operacionë. Tartë të dhe një mund e gjysë dhe i lo që e ka qinë që të, dhe një këtë i e ka morë. Unë më mështërë unë pa, ta një zdi. Po unë, ju që zdo me përnu, po kam vëllnet me përnu, po s'ka. Kaj herë, hova hove verës, ku të më thirin, shkoj, nej plëq me qita, nej dishka, shkoj me përnu. Ma shumë bili me hekra mirëna. Ku të gjojnë hekër, shpijen të lënë keqë. Që me thonë adi, me hangër me pikim. Harboshin katoni në binë kaj herë, për Bajrama. Në komunën në kanë dhonë këta bimat e pajtimi tonë në jopin, se onë jam i shkronët. Ja. Për social, thasë që të kërë, vetë një njërit si të kërë. Jemë konë se puna e letra kja. S'kom pas mundësi asë kënëri dhe me bo asë përgja. Se s'pa ka pare, pa dohet pare. Pa i valoj që shtu, ma shumë që i penzionin nënës për në manë. Edhe nëna aja smot, për duhet edhe aso i lo që mi blisë, se s'ko edhe aja plok. Me 25 euro jetëj, plus shka gjoj hekra, plus shka të moj dikun me përnu. S'ka mundësi as me bondi, shka me remet as. S'ka më zdi shka ka me jamojta, shka me bonda. Me që të senë që. Me këshirë kur me në krejtë i shplonë, kjo pjesë, e ka shplonë dimë një frimë. Pikë në të naonë, shilë në krejtë, një naonë. Edhe aja dhe asë banja, asë kur gjanë. Asë ujtë kam, po ujë ojë, ujë, më ka thonë djallë i migjës. Merë, së kërë me konë bënori dhe. Qytu mi ka shumë, pasori me gjithë që të shpi harbonë, pasori mi ka thonë, bili rrugën. Ka thonë tonë në bashkë e kemë se e ko edhe pjesën e tu këtë tjetëri vlau. E ko, më ka thonë, shka unë e jemi, a shka më karo, halal të kërë, veç më sërej rogëve. Edhe jashtë kemë fjetë me grupë. Që ato të dronë të kom fjetë, ka bon vaki.
Ska tona ut att chatta bara ki. Ha me hunger, ha me pia, ka me moj. Tani vend strehi mure, u do të mu detyruva të deshin më mqit edhe pe aty policia erdhen, jo me dol, ja, ne tani shkuva në komunë, në rashtë në komunë, s'ka në ku me shku, thash. Ku du me shku? Jashtë jam të fjeti, e këmë tregu gjendje. Qëtu, jam të fjeti. Mzinke nota me këto me vetën qëtu të dronë. Veç, u do kemi të vuda dronë me fjeti qëtu. Tani, një 4-5 vite këmë nejtë. Në qendra kolektiva, progres, oferke, qëtu, minze, këmë nejtë 5 vite. Tani ato, ajo shetë, në qëtën, ku me shku? Tani këta djemë të migjës, më shkur 2 djemë, i kanë marru shpijat atje, se këtu ngoshtë 2 vlozën. Tha, dishka, tha, unë du me ja folë, djoli i dytë i migjës, tha, unë du me ja folë batë se gjimë. Tha, se nuk banë, tha. Du me ja folë, du me bonë se vokë, harë bonës më ka folë, me gjenë me kretë më ka folë, ta unë e di. Në komunë, jem konë 4-5 herë, 10 herë besa. S'kejmë shumë e të bonë, sënë të një mbujë. Më kanë një mu, so për me hongërë, mille, që të sene, më kanë lanë. A ma shpi, sënë të marrujë, më kanë thonë. I lotë nga që ty në bëmirë, sa. Shola zëtin i konë, i javë jetë. Në këshyë gjendjen të jemi, pa. Pa shije gjendja jemi. Jo që s'kam vëllnet, kam vëllnet me punu e kretë. Kam vëllnet me punu, po. S'ka dhe vitet. S'po më, herë morën, herë se morën. Kur zdo me bon se vëllë merë. Po i bile që disa do këdër, që kje s'mon bile që dërë, që për ban që kje gru me bon këdëhet. Një dhëmë bile me konë që rëzëhet. Në kari të lovën, pas të rëmë. I lotë nga që ty në, që për bje një mëjnë gjenë me bëmirë, sa i shala, javë javë zëti. Vjosanda Dina është zonja e shtëpis. Ajo vjen nga Shqipëria. Ndonë se nuk është mirë me shëndet, ajo tregon se në këto kushte e ka shumë të vështirë të jetoj, edhe në munges të barnave e ushqimeve të përdiqme. Antar, unë burë edhe vira, jetoj me 75 herë penzion të virës. Ato 75 herë, 30 herë duhet mi ndau për mund për i lau që të minja, si jam e banë operacion 3 herë për i gjinit. Po edhe vira i dënë, jo tensionit, i lau që të veta dhe jo, në jesin, so për me marë një thes mil, e pak zetin e në i trasup. Kushtet e mija janë qëtë dy soba i kam edhe qëtë mi ka falë djoli i minqës burët me 5 orë i trullë. As nuk ka banja, as nuk ka mu i mrena, as kur farë, as gjona elementare për jetë nuk ka, janë gjona që shihen. Po sa për me hangër me pi, një mëjnë ka pak edhe katuni, nuk va hupri, dikush dishka, sa për me hangër pa shtynja, pa ka përcejo. Po për ma shumë nuk pa mune të kërkush me më dhamë me më një mund. Bëllë e smutë jam, bëllë e mërzit me jam, bëllë në skam jam, ma nuk e di nështë ta ka dhe ma keqë veç
edhe unë e balë keqja. Se më ka rëk edhe së muja, më ka rëk shkurt. Si as ku me e ba dergjën, si thynë fjallë shqiptare, nuk pa kam ku. Në shtrim fshat në cëpë, më pikë mi kry. Në rëf shak ne, më pikë mi kry në të në aunt. As për mu la, nuk kam ku mu la. Me karit, me qëtë kazani, la jendë. Laj teshat, pas teshat nuk pa muj me la, me kam i shkelis, e majët dyra. E kam krahin komplet të pimë. Qështu me kam qështë munëm, i heke me këtë dyrën e djatë. As kur farë fërkimi që është dhëtë aty në teshave, së një bajë, se së mojë, s'kam ta kautë. Borë gëgja dhe vjetë i ka. Nuk ka që zdo me punu, po nuk e merë kush, një dit e merë, një javë e le. Sa merë këto moshën e këti e merë një matri, po nuk pa thamë, një kush ba se vape merë. Dit nërë dit, një dit puna i javë, rre. Nuk është punë e regullt. Me qëtë 7-5 vjerës, me qëtë barna edhe bukë thotë me sopë që shenë atë mujtë. Ka tunë që unë ka pak në atë mundësit e veta në binë, se nuk kena këmë marë. Del hekra më ledhë, 2-3 ere, bjej shish, zejtim një dishka shkat munët, me këllis del të banë hekra leminka. Kjo të jetu u jetë si nuk pa dive që sën pa desë. Ma zi ku mojën halë i em 3 ere operacion, me bajt uja ne, me bajt uj këne, me leot tesha, me leot, nuk pa munëm, jem ledhë. Zdo ditë ma shumë të ledhë. Se di nuk pa mojë më me folë, nështë ta ka dhe ma keqë. Bëj lutje kush ka mundësi, le ta qesin dërën në zemër, në këtë familje, për kur gjën tjetër, vesh me logaritë, smujën teme, rinin teme që s'po kam ku me e bazë dërgjën, bile ta shënja 3 ditë shpijën pak të regullone, edhe me dek nuk mjetë më rakë. Pse i doktorim ka thamë, i e për operacion s'ka 3 herë, po mjetë në dorë. Aja punë ma, pa dijet e jemja. Po bile vesh 3 dit një të ofsha që ato ta shëf bile pak. Mësë të mjetë marak ta di që e ku më laun këto në pak të ratun edhe që atë rëvirës me dyrve në përqika se s'pa muj me e këqyrë. Nuk pa mune me e këqyrë, po kalëzaj drejtë s'kam të akot në të rëjismet me e ba. S'mune, mjë që s'du, po nuk mune. Ka një vetë që shtu jema me qëta probleme, që shtu herë mas herë. Për 9 muaj ka rao 3 herë operacion jem ba. Kush ka mujt, ka që i dikush 20 herë, dikush 30 herë, so për shtë barna. Po ta shenë lillë krejt. Nuk po mi opin edhe qaqë, si me tha. Po detyrohen e shtë barna me penzion vjerës, ta shenë t'u i blej. Komune më kanë dhanë njëm. Më kanë dhanë harë që shtë mile, zetim, për bajram, jo regulisht, vetëm për festa. Se kështu jo. Kam ba lutje, kam tregu, kam gjendin qështu qështu, kam shku për social. Nuk ta kën nga që nuk je banore e Kosovës, nuk je dokument Kosovës. Nuk je në sistem, përëndaj nuk ta kën as penzion as social me marë. Se me këtë diagnozë që kiti ta kën, po nuk je në sistem. Mara në mashtirë ma, nuk ka. Nëse provovë zëti kërkanin si për mu. Nuk kanë ba tanat. Ka bo mërzia për fminë si flakën ma qiti. Fukra laki ma pas skenë që shpashihet. Edhe s'muja, shdo ditë jam të ullohë ma tepër. Nuk jam të mujtë ma me përbalu. A petë për me hangrë me pi. Edhe si për jam s'mujtë për më hatë edhe qa që për mërzia kretë për më praptohet buka. Për nuk pa hekim se për në abjet dikosh, dikosh. A ma vetëm që t'pik me manol, nuk jam të lypë ku me di qëfar kushte. Bile, ku dhe që ta bëj dergjën, si në këtanë, si në atanë, bile pika mës të mbjemi kry, se si jem të mujtë ma. As për mu leo nuk kam ku, as kam uj mrena, as ma qinë tesha, as e sen. Ma shtirë ma, shala zëti se prevën kërkanet, si kur mu. Se me të vërtet jam në kushte, ka në shtalë ma keqveq, bal keq jam e ba. Vjosanda tregoj se në munges parash, ata nuk po mund të kenë as fëmi, nga se trajtimi mjekësor është i papërballueshëm për kushtet e tyre.
ka ky mjekim për fëmi, po është problemi se ma shumë të këto spitalet që po janë kështu që është pa banët të fëmit, po më kushtë është trejnët nuk pa kam mundësi, nuk pa kam mund të katë me atë shumë shka në lypet spital, nuk kam ku mi marë. Që mu kanë kërku 5.000 euro, unë desë e atë porës unë i baj kur. Ka me dekë, si dhëtë, pa fëmin prejnë shërë i që ty në porës, se s'pi kam. Nuk i kam. Se me konë që i kam, nështë ta kishë bozë të ramet, isha gëzu. Sa do ku do me e posë më prejnë me hupë kohë me ta. Si kur të plakë në unë qyshë, ta është jam e smutë, pa kur të plakë në kushëm këqyë me. Kishë do ditë të ju lëdhë. Moshë në temi ju peshini, po ta kisha posë një fëmi, të pak të në edhe një qëtë pikë me manol, edhe një banjë, edhe me dhekë mëra pasë mjetë mëra. Që 11 vite s'kejim fëmi. Për ma nga është jam për shumë sene. Një mas pari mu më djetë zemrë për avlat. Për avlat, po ato zutë jam i ma, a i din. Për dyta kushtet, edhe që kesh në jetë që thotë, që të sanë s'pa di. Ky çift apelojnë të bamirësit që t'u rinovojnë sa do pak shtëpinë, që të bëjnë një jetë më të dinjitetshme, ndërsa ndihma në tohola që t'u mundsohet të kenë edhe një fëmijë është gjëja më e mirëseardhur për ta.